Apollo 14 janar, 31 janar 1971, nën shkurt 1971. Ishte misioni 8 me ekuipazh në programin Apollo të Shteteve të Bashkuara, i treti që ul në hën dhe i pari që ul në malësinë hënore. Ishte i fundit nga misionet H, ulje në vende specifike me interes shkencor në hën, për qëndrime dytitore me dy aktivitete. Misioni ishte planifikuar fillimisht për vitin 1970, por u shty për shkak të hetimit pas dështimit të Apollo 13 për të arritur në sipërfaqen e hënës dhe nevojës për modifikime në anijen kozmike si rezultat. Komandanti Alan Shepard, piloti i modulit komandues Stuart Rosa dhe piloti i modulit hënor Edgar Mitchell u nisën në misionin e tyre 9 ditor të dielën 31 janar 1971 në orën 4:03:02 pas dite. Gjatë rrugës për në uljen hënore, ekuipazhi ka përceu keq funksionimet që mund të kishin rezultuar në një mision të dytë të ndërprerjes rradhazi dhe ndoshta në përfundimin e parakoshëm të programit Apollo. Shepard dhe Mitchell bën uljen e tyre hënore me 5 shkurt në formacionin Fra Mauro, fillimisht objektivi Apollo 13. Gjatë dy shëtitjeve në sipërfaqe, ata mblodhën 94.35 pound, shkëmbin të hënës dhe zhvilluan disa eksperimente shkencore. Për zhgënjimin e disa geologëve, Shepard dhe Mitchell nuk arritën buzën e kraterit Con, siç ishte planifikuar, megjithëse u afruan. Në ngjarje më të famshme të Apollo 14, Shepard goditi dy topa golfi që kishte sjellë me vete me një shkop të improvisuar. Ndërsa Shepard dhe Mitchell ishin në sipërfaqe, Rosa mbeti në orbitën honore në bordin e modulit të komandës dhe shërbimit, duke kryer eksperimente shkencore dhe duke fotografuar hënën, duke përfshirë vendin e uljes së misionit të ardhshëm Apollo 16. Ai mori disa qindra fara në mision, shumë prej të cilave mbi në kthim, duke rezultuar në të ashtu quajturat pemë të hënës, të cilat u shpëndan gjërësisht në vitet në vijim. Pas ngritjes nga sipërfaqe honore dhe ankorimit të suksesshëm, anija kozmike u kthye në tokë, ku tre astronomët u spërkatën të sigurt në oqeanin pajësor më 9 shkurt.